facile si può, e infatti non c'è canale, non c'è l'ospedale di Jesus. Okay, shiko, që në mëgjes dhe rida mi, janë bërë mbi 23 vizita, një sajtë. Nga cilët 35 kemi pasur të rritur, të moshave 20-50 vjeç, dhe pjesa tjetër ka qenë fëmijë. Ndërkohë që të gjithë është ndihma mjekësore këtu në spitalin e Bulqizës, kanë marrë mjekimin e duhur, janë observuar disa derisa kanë marrë dhe resetat përkatëse mbasi që janë mbas spitalit, dhe nuk kemi pasur një rast të përsëritur as të shtruar në spitalin e Bulqizës dhe as të çuar në Tiranë. Gjithsesi janë bërë 43, ju tham edhe një herë, kurse që nga paraditja ditës dje edhe sot ka pasur edhe raste të doktorit tjetër që ka qenë, ai ka pasur gjithsesi 31 raste, 19 i ka pasur të rritur dhe 12 i ka pasur fëmijë të moshave derisa janë në pediatrike. Tani i kemi drejtuar organeve kompetente për të investiguar shkaqet nga të cilat kanë ardhur, mendoj që më tepër është me enterovirozis, sesa kemi me të ndryshme, vinë nga zona të ndryshme, edhe nuk kemi asnjë problem tjetër, ne kemi trajtuar dhe kaq ka ngel situata.